Bashkimi Evropian dhe roli Bashkimit Evropian duhet jetë imediat, i domosdoshëm dhe i shpejt me nxjerr vendim për liberalizimin e vizave për Kosovën. Kur nxjerrët ky vendim për liberalizimin e vizave, atëherë ne duhet diskutojmë si leadership i Kosovës të përgjigjemi ftesave të Bashkimit Evropian. Për derisa, las në emrin tim si presidenti i vendit, dhe duhet klasë me gjithë leadershipin e Kosovës, për derisa nuk ndohë liberalizimi i vizave nga Bashkimi Evropian, spokun si presidenti i vendit nuk ullëm në tavolinë në Bruxelles, sepse nuk e merito këtë kredit i apë Kosova, Bruxellit, sa për këtë kësoj qështje. Ne meritojmë vizat, pastaj shohëm për hapat e tjerë. E nga e që shohë, nuk ka kapacitetet në Bruxelles, nuk ka unitet dhe nuk ka qendrim si të livizat për para. E para është liberalizimi i vizave, kjo i jetike. Të tjera tjenë që është jetë dytësore se përket Kosovës me Bashkimin Evropian dhe relacionit me Serbinë.